Janë momentet e para kur në Skënderaj arrit liria. Gjallëria dhe gëzimi zonë vend me 18 qëshor të vitit 1999 në qytetin e zëmt, që deri në atë kohë sundohej nga ushtria dhe policia serbe. Vendin e tyre që nga ky moment e zuri ushtria qlirimtare. Fillimisht në Skënderaj zbarkuan ushtarët të këforit. Krahasyre drejt qytetit të lirë tashmë, u nisën ata që luftuan për qlirimin e Kosovës. Ushtarët e ushtrisë qlirimtare të Kosovës, në krye me komandantin e brigadës 112, Jetullah Geci, dolën para qytetarëve si triumfues, për të treguar se lufta që e bën ata dhe nisja Adem Jashari mori fund. Në krye me komandantin legendar Adem Jashari. Entuziazëm kudo në këtë ditë që gjatë e kishin ndryuar qytetarët e Skënderajt. Qaste që kur nuk dhe të harrohen. Moment edhe me veçante kësaj dite historike, është kur ushtarët e ushtrisë qlirimtare të Kosovës nisën tek Lagja Jashari. Vetëm varët e atyre që u kthyen në legjendë, u kishin mbaruar kullave të prekazit. Në krye të kolonës së gjatë, është nipi komandantit, Bashkim Jashari. Ushtarët e rështuar u nisën tek varët për të treguar komandantit legjendar, sa maniti ti u përmbush. Nderuar i zoti komandant, ushtarët e ushtrisë qlirimtare të Kosovës të raportojnë dhe të informojnë se lufta morri fund. Kosova tashmë është e lirë. Më pas, karvani ushtarëve vazhdoi rrugën drejt kullave. Ky është momenti i parë kur dikush futet në oborrin e tyre shtëpive, që u kthye në simbol të luftës për liri. Gjithçka kishte marrë pamje tjetër. Moment trishtimi, por edhe krenarie për ushtarët e UÇK-s, që dolën fitues të një luftët e pa barabartë. Tash qyteti nuk është në duart e forcave serbe. Nga ky moment, për të gjithë, filloi një jetë e re.